Shitet pronë biznesi buzë rruge, pronë multifunksionale, servis, lavazh, bar kafe dhe shtëpi banimi luksoze. E shtrirë buzë aksit Elbasan Metalurgji, mundësi shumë e mirë investimi. Prona është një biznes i njohur, i pozicionuar buzë një aksi rrugor shumë të rëndësishëm dhe me qarkullim të lartë. Ka një sipërfaqe trualli rreth 1100 metra katror dhe përbëhet nga tre objekte funksional. Servisi me sipërfaqe rreth 200 metra katror. Ambienti i biznesit bar kafe me sipërfaqe 40 metra katror së bashku me lavazhin për automjete dhe një shtëpi dykatëshe banimi, e kompletuar dhe mobiluar, me investim luksoz, me sipërfaqe totale rreth 170 metra katror. Shtëpia disponon sistem ngrohje me kaldajë me dru, panele diellore 6 kW për energjinë elektrike, duke e bërë një banesë shumë ekonomike dhe komode. Aktualisht, ambientet e biznesit janë të dhëna me qera, çka e bën pronën një opsion shumë të mirë investimi me të ardhura të menjëhershme. Për më shumë informacion dhe për çmimin, na kontaktoni në numrin tonë të telefonit.